Do të kalojmë në një atmosferë garash, sepse sot është dita e 4 e kampionatit europian të peshë ngritjes, vijojnë garat, në fakt pas paraqitjes historike të Evangelia Velit, e cila u shpall kampione dy fisht e Europës dhe nën kampione në shtytje. Shqipëria sot e ka mendjen edhe vëmendjen, le të themi, tek dy emra të tjerë të rëndësishëm të peshë ngritjes shqiptare për të parë se si do të paraqiten ata në këtë kampionat europian. Është Valmira Dalipi, gazetaria e Sotit, pikërisht në salën Feti Borova, ku po zhvillohen garat e ditës 4 të kampionatit europian peshë ngritjes bashkë me presidentin e federatës, me Sasho, me zotin Gjoza. Përshëndetje Valmira, më thuaj çfarë ka ndodhur deri tani, kush ka garuar dhe kush pritet të garojë dhe si kanë qenë paraqitja e peshë ngritësve që kanë garuar deri tani? Përshëndetje Jonida, u ndodhem këtu pranë parkut olimpik, siç e shihni edhe nga pamjet, pas meje ende po vazhdon gara, pasi sigurisht është një kampionat europian dhe janë shumë shtete që garojnë. Po ju jap mundësinë të shihni se çfarë ndodh më pas. E shohim, po. E shohim. Pas meje, gara vazhdon, gjithsesi sot për Shqipërinë ka garuar Erkan Qerimaj, unë e kisha pak më parë këtu, por në këtë moment ai është duke zhvilluar testin anti-doping. Performanca Erkan Qerimajt ishte e mirë, megjithatë ai ishte i dëmtuar, por ne duhet të presim të garojnë të gjithë pjesëmarrësit e tjerë në mënyrë që të kuptojmë në fund se ku do të renditet sportisti shqiptar. Megjithatë është presidenti i federatës i cili do të na shpjegojë për më tepër më shumë detaje se çfarë do të ndodhi. Jemi në pritje të performancës të orës 20 që presim me padurim Briken Çalin. Megjithatë presidenti do të na japi detaje se çfarë presim dhe çfarë shpresojmë nga kjo garë. Okej, okay, edhe pak a shumë zot president, përshëndetje. Për intervistën. Përshëndetje. Si u paraqit Erkandi? Na e shpjegon nga pikpamja teknike. Ne bëm një lëvizje taktike me sportistin Erkan Qerimaj në kategorinë 57-83 kg. E futëm në baterinë B, mbas ai mund kalon edhe në baterinë A. E bëm këtë lëvizje teknike mbasi ai ka qenë i dëmtuar në këmbën e djath. Normalisht deshit merri maksimumin në stilin e shkëputjes dhe ai prodhoi një rezultat shumë të mirë me 150 kg. Mendojmë që do të jetë në zonën e medaleve, mbasi s'ka garuar bateria A, bateria më të fortëve, por gjithkush nga bateria që do ngrenë 150 kg, Erkandi është fituesi mbasi ka kapur provën e parë. Pra duhet të shojë një sportist tjetër i një vendi tjetër 151 kg që të mundi Erkan Qerimaj. Kjo ishte lëvizja taktike që ne e realizuam me Erkandin dhe me trajnerin që t'jemi ne favorit në marrjen e medaljes. E kuptoj. Po kur do të përcaktohet se nëse do të ngrej dikush tjetër 151, 1 kg më shumë se sa Erkandi, edhe sa do zgjasi kjo garë? Në orën 8, në orën 8, garon bateria A, kur kemi ne sportistin ton të madh, Briken Çalia, me mbyllin asaj kategorie, vendosen fati i medaljeve. E kuptoj, do me thënë orën 8 do të përcaktohet nëse do të marri një medalje Erkandi, nëse do të paraqitet po kaq mirë, do të futet në zonën e medaljeve Brikeni e tjerë e tjerë. Besoj jeni të kënaqur me rezultatin e Evangelis. Normalisht do të flisja për Evangelin, nuk ishte as eufori, ne kemi folur vazhdimisht, jemi në pritje të shumë medaljeve, mbi 7 medalje. Evangelia normalisht tregoi një performancë jashtëzakonshme. Ishte sa i punës disa vjeçare, por ka qenë një përgatitje sistematike ky 6 muajor i fundit ku federata ka bërë të mundur grumbullimin e gjithë ekipit kombëtar, i ka krijuar kushte absolutisht maksimale. Kemi qenë një bashkëpunim shumë të ngushtë me Komitetin Olimpik, me Bashkinë e Tiranës, me Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve. Dua të them që kur bëhen të gjithë faktorët bashkë, prodhojnë rezultate. Arrien fitore dhe kjo ishte dallëndyshja e parë, ishte Evangelia me një performancë të jashtëzakonshme në stilin e shkputjes ku meritoi medaljen e artë. Dhe këtu ne punuam shumë mirë taktikisht, mbasi të gjithë shqiptarët thonë pse Evangelia nuk mori medaljen e artë dhe në shtytje. Ne nuk mund të rrezikonim duke kaluar në ngarkesa më të lartë 214-215, mbasi siguruam dy gashin. Që Evangelia të shpallësh kampione Europës, siç u shpall kampione Europës. Nuk duan të rrezikonim dhe pranuam që me 1 kg, me 1 peshë, vetëm se e kapi përpara, e kapi 30 sekonda përpara
ukrainese, mori medaljen ar dhe ne morëm medaljen argjend, por vërtet ajo për mua është fituese të treja medaljeve. Ishte vërtet një garë e jashtëzakonshme, një konkurrencë jashtëzakonisht e madhe, konkurronin sportistët kilen-kile. Tashi presim madhin Brigen Salja, i cili ka performuar jashtëzakonisht mirë në gjithë aktivitetet këtu brenda vendit, por edhe në turne në Gjermani. Është një sportist i pjekur, ka qenë shumë në formë, duam pak fat, kemi parasysh që zhvillohet në Feti Borova, e gara bëhet në Shqipëri, ju e dini shumë mirë, kemi bërë një paraqitje të jashtëzakonshme, ku sekretari i përgjithshëm i Federatës Botërore Zhalut deklaroi në çelën e këtij europiani, Tirana tashmë është kryeqyteti i botës për peshkritjen. Kjo ishte një deklaratë shumë e fortë e sekretarit përgjithshëm të Federatës Botërore. Po, domethënë çfarë kanë nuk kuptuar me këtë? 25-26. Çfarë kanë nuk kuptuar faktin që do të zhvillohet po zhvillohet kampionati europian në Tiranë? Jo. Organizimin, mënyrën e organizimit, cilësinë e organizimit. A, okay, mund të jetë sepse është i 100 i kampionat, është jubilar ky kampionat dhe duhet të zhvillohesh maksimalisht shumë mirë. Këtë e morën përsipër së bashku federata, së bashku me komitetin olimpik. Ja keni dalë deri tani, po. Deri tani gjërat kanë ecur mirë. Fantastik. Edhe nëpërmjet televizionit tuaj duhet të falenderoj të gjithë vullnetarët, të gjithë sportistat, të gjithë trajnerët që kontribuan, Bashkinë e Tiranës, Komitetin Olimpik që kontribuan në realizimin e këtij. Tashmë Shqipëria e zgjedhur me tre aktivitetet më të rëndësishme të Federatës Evropiane dhe asaj botërore, siç është ky kampionat, siç janë zgjedhjet për presidentin e Federatës Botërore dhe bordit ekzekutiv 25-26 qershor, që do zhvillohet po në Tiranë. Është hera e parë që Tirana do vinë 156 presidenta nga e gjithë bota. Pra është një gjarje historike dhe do bëhet në kujdesin e kryeministrit të Shqipërisë, zotit Rama. E kuptoj, megjithatë, ne na intereson të dim nëse peshngritja shqiptare në këtë kampionat europian do të rikthehet në nivelet e dikurshme apo le të themi janë hapat e parë të rimëkëmbjes së saj. Dhe këtu e kanë fjalën për numrin e medaljeve. Deri tani është Bullgaria në vend të parë me 7 ari, 1 argjendi, 2 bronzi, në një total prej 10 medaljesh. Ne nuk e di saktësisht në çfarë vendi jemi në këto 4 ditë që janë zhvilluar garat. Sot është dita e 4. Në total, në krahasim me vendet e tjera të Europës. Ne kemi një objektiv të qartë, duhet të futim në treshër e kualifikimit në ekip. Pra Shqipëria jetë radhiti nga vendi i parë deri në vendin e tretë. Ne konkurrojmë me të gjithë ekipin e plot, me 10 sportista, mbasi nuk kemi shpenzime se ky kampionat evropian bëhet në Tiranë, kështu që të gjithë sportistat do kontribuojnë që Shqipëria të radhitet nga vendi i parë deri në vendin e tretë. Kjo është një surprizë, asnjëherë Shqipëria në historikun e saj peshkritjes nuk është radhitur ndonjëherë nga vendi i parë deri në tretë. E kuptoj, shiko, problematikat që ka pasur kryesisht peshngritja si edhe shumë sporte të tjera, mbase peshngritja pak më tepër për shkakun se ka qenë gjithmonë një sport medalist, ka qenë shpërblimet e sportistëve dhe mënyra si ne kemi trajtuar ata në mënyrë që ky sport të vazhdojë të ruajë të njëjtin trend elitar. Kemi bërë diçka për shpërblimet, Evangjelia për shkakun me medaljet që ka marrë. Çfarë shpërblimesh do të marri për ato medalje? A janë ato shpërblime që e justifikojnë mundin lodhjen e këtyre sportistëve? Çfarë po bëjmë ne për sigurimet e jetës tyre. Se jemi futur te problematika tani. Duke të falendëruar për pyetjen, duke të falendëruar shumë për pyetjen, mase duhet ta prek edhe vet, dua të them që kemi bërë shumë gjyqje, kemi pas shumë projekte, shumë protesta që peshnisat shqiptar të merrin shpërblimet e tyre të duhura. Tashmë kemi një vendim Këshillit të Ministrave që është bërë në është bërë realitet dhe ne kemi ligjin më të mirë në të gjithë botën për sa i ket, sa i përket shpërblimeve. Okay, një sportist i Brigencali nga Çelima dhe Evangjelia për shembull. Me dy medalje, sa shpërblim do të marri? Evangjelia merr 80 milion lek. Për medaljet e ndjeshme. Asnjë shtet nuk jep të shumë parash. E kuptoj. Për tre medaljet merr 80 milion lek. Asnjë shtet në Europë apo 80. Të çmim këtë shumë. 18 apo 80? 80. Taksohen? 80. Taksohet kjo vlerë? Kjo është vlera që do të marrin në dorë? Për çdo medalje? Merë në dorë, merë Evangjelia në dorë, plus 20% të kësaj vlere merë dhe trajneri vetë. A, e kuptova. Trajneri i Evangjelisë. Mirë, është një shifër e konsiderueshme. Është ligji më i mirë në Europë. Është ligji më i mirë në Europë, momentalisht që funksionon. Dhe këtë e ka bërë qeveria Rama, më vjen shumë mirë,
por është dashur shumë punë nga anajon, nga bazë shumë protesta, kemi zhvilluar shumë gjyqe dhe më në fund arritëm. Më në fund e arritëm. Po, më tha Valmira pak për para që Erkandi ka qënë aty pasi ka ngritur, pasi ka bërgarën e ti dhe tani ka shkuar në testet anti-doping. E keni më frikë dopingu, na është dopingu një hije e zezë që vazhdon të, ja. Të ja. Shqetsoj medaljet apo të timbaj në ankth medaljet edhe sportistët dhe federatën? Është një kaluar e hidhur, kur edhe unë e kam përjetuar. Tashmë gjithë sportistët janë sensibilizuar, kontrollet e federatës ka qenë të vazhdueshme. Mendoj që është e harruar, shqetësimi ka qenë shumë i madh për federatën botërore të peshqindjes, pasi ka qenë në pikën në fijen e perit për të përjashtuar nga lojrat olimpike. Por kemi qenë nga lojrat olimpike të Tokios që nuk është kapur asnjë peshqindës, jo në Shqipëri, pas në botë me pozitiv. Që kjo është një lajm i jashtëzakonshëm, por unë kam arritur të kuptoj që vetë sportistët kanë kuptuar që tashmë nuk mund të fitosh një medalje në mënyrë pa drejtë. Kështu që them që tashmë ata janë drejt një rrugë të mbarë. E kuptova, do me thënë nuk kemi angst për medaljet e Evangelis, kur të dalin rezultatet e dopingu të, sa, jo, të saj, apo të Erkandit? Jo, gjithë shka i lihet kontrolit, por federata ka bërë para 20 ditësh një test antidoping nëpërmjet Ministrisë së Arsimit, ku të gjithë sportistat janë testuar dhe kanë dalë që të gjithë negativ. A kuptoj. Megjithatë, kur dalin rezultatet e këtij kampionati, të testimit të lojtarëve tanë, të paktën ata na interesojnë për momentin. Mbas datës 5 qershor, llogarisim 21 ditë dhe pastaj mbaron. 21 ditë mbas 5 qershorit shpallen medaljet për shqiptarët. E kuptova. Jo, Mida, më duhet të ndërpres pasi sapo u afruar kanë qerima, ti ja ke mundsinë të na shpreh. Po. Patjetër. Kan mund të vish këtej? Patjetër. Edhe kufjen. Po tani këtë kufjen do ta kalojmë nga njëri tek tjetri, të dëgjojmë pak Erkandin. Po, na po ndryshojmë pak pozicionin pasi Erkandi sapo përfundoi, po ju a kaloi direkte, keni për të bërë gjithë pyetjet tuaja. Erkand, të përshëndes, të uroj shumë suksese, shpresoj ashtu si që ishte edhe shpresa e presidentit federatës që të futesh tek zona e medaljeve, me gjitha ato makinacionet që kishit bërë për të garuar në baterin A, me sa më shpjegoj, paraqitja jote ishte e mirë, sa po bëre testin e dopingut, ke frik nga testi dopingut, apo ishte një rutin dhe një procedur që duhej bërë? Po, këto procedura është testi 15 brenda vitit. A e kuptova. Dhe është një procedurë rutin, pasi ne kemi bën 9 gara që nga shtatori, dhe ne për çdo garë bëjmë një nështrojmë i testit, çdo aktivitet. Dhe është një procedurë normale, kështu që nuk është se ka për që me pas frikë. A e kuptova. Si e ndjeve veten sot në garë? Qfar logarish ke bërë? Qfar po, pritë shmërish ke? Po, unë faktikisht kisha një dhimje dhe nuk më la që të performoja në atë formën me rezultatet që arrita muajin që kaloi, ku arrita 154-184 dhe arrita 150 kg në stilin e shkëputjes dhe nuk është forma ime me mirë pasi nuk mujta me performua ashtu si duhet, por të shpresojmë që në marim të garës të kemi një rënditje sa më të mirë. Për mua është rëndësishme që bana garë dhe tashi të mas kësaj garë të merre me këtë dëmtimin që s'po më le të performoj 100%. E kuptoj, është një dëmtimi i kohëve të fundit i stërvitjeve për kampionatin evropian apo është pak më i hershëm? Po, kjo ka ndodhur tashi, domethënë muajin e fundit, mas i marru me garën këtu që kishim një aktivitet dhe nuk është se kam qenë atë, domethënë formën time më të mirë. Pasi, si që dje, sporti i ka këto, normalisht, ajo realizimi 150, edhe unë edhe trajnjeshin të knashin që të pak të nërealizova atë 150 në shputje. Ne, kuptoj. Shiko, kush është më i forti të pak të në këto 4 ditë garë, me qëfar ke parë, jo vetëm nga shqiptarët, po nga gjitha ta që janë pjesë e këti kompeticioni europian? Po, më varët se në peshat e ndryshme ka kampion nga shtetet e ndryshme dhe duhet me marrë statistikat, por më varët nga cila pesh bëhet fjalë. Po, në peshën tënde, po themi. Por ne jemi mirë shumë rënditjen europiane. Ne jemi mirë. Si mendon që do dalim?
Në peshen jemi shumë. E kuptoj. Si mendon që do dali Brikeni? Do të garoj pastaj e ke takuar, i ke dhënë suport, a jeni suport njëri tjetrit në përgatitjet për garën? Po, po, rrim ne shumicën e kohës e kalojmë bashkë, edhe kur jemi në grumbullim edhe kështu. Unë mendoj që ka një formë të mirë, ka pas disa dhimbje muskulare, por që mendoj që nëse do performoje ashtu si duhet, domethënë pa pengesa, mendoj që do dali shumë me shumë sukses. A e kuptoj. Ku është Brikeni tani, Valmira? Është brenda salës. Po, Brikeni është duke u bën, domethënë gati për garën, po. A e kuptoj. Po, Jonita, Brikeni në fakt ndodhet këtu, unë kam kërkuar sigurisht që është e vështirë të dali pasi zakonisht sportistët para garave kanë emocione të pa imagjinueshme dhe qoftë edhe një shpërqendrim i vogël atyre ju kushton gjithë performancën. Në fakt unë mora një fjalë që do të dali, por si duket është ende duke u marrë me procedurat që janë të shumta përpara garës, kështu që nëse do jemi edhe disa minuta ndoshta mund ta bashkohet, por duhet të presim pasi ai është detyruar të kryejë procedurat. Do ta presim. Erkandi i di këto procedura pasi me të ishte edhe më herët. Do ta presim, nuk kam shumë pyetje për Erkandin ndërkohë. Faleminderit. Po. Erkand, po, s'ka problem, vazhdo. Do ta vazhdosh sportin e peshngritjes. Patë një shkëputje, u riktheve përsëri, nuk dorëzohesh, vazhdon akoma të marrësh pjesë në garat, pretendosh për medalje deri kur? Edhe sa vite do të vazhdosh të bësh këtë lloj sakrifice, që nuk është e vogël? Si e mendon? Po, unë mendoj që në botërorin e fundi isha 1 kg më larg medaljes në botëror dhe ishte një rezultat fantastik dhe në lojrat olimpike po ashtu në më të mjetë e botë. Gjithashtu, tash këto dëmtime normalisht që janë në sport, por sa kohë që jam në nivele ku unë pretendoj që t'jem në nivele europiane dhe botërore, mendoj që duhet do vazhdoj, domethënë, deri sa ta shoh veten që nuk jam për ato nivele, domethënë. A kuptoj, po domethënë e ndjen veten të fuqishëm, e ndjen veten në formë të mirë për të vazhduar me garat. Domethënë e largë dita për shkëputjen nga sporti. Po e largë dita, derisa jam në 500 më të mirë në botë, domethënë bota është shumë e madhe, ti je i katërti në botë me 1 kg diferencë me vendin e tretë. Mendoj se është një rezultat fantastik dhe nuk ka vend për diskutime për momentin. Për të menduar për të tërhequr. Shohim pasi. E qartë, e qartë. Valmira, Shiko, Jonida, e di për të bërë një sportist, për të arritur 500 e botës, duhen 15 vite ose 20 vite punë. Në Shqipëri, për të bërë një sportist, për të arritur në 14 e botës, duhen minimumi 15 vite. Pra, dhe më thanë, për të arritë në të nivele. Shë që nuk ashtë se ne kemi sportista me lopata ose me të nëllata që thush një i katët në botë ha dhe leje sportin. E kuptova. Plus që është një investimi madhë dhe ja blenë. Dhe më thanë, është Brikeni që dolin botëror edhe une, pas taj, dhe më thanë, nuk ashtë se Shqipëria ka shumë sportista në këto nivele, e? Nivele botëror. Pas taj jemi një dhenë, jemi... Kemi pasë gjithmonë. Po, unë po flasë për momentin, që e di që kemi pasër. Po, kemi pasër gjithmonë, kemi sjellë rezultate. Po, unë po flasë për momentin që është shumë e vështirë të bësh një sportisht, dhe ma në ka shumë punë dhe shumë sakrificë për të arritur që ti jesh në më të mirë të botë. Pastaj, momentin që i je, edhe thush, po ti tash i pse le, u dhe që i je. Jo, në fakt, unë të pyeta për të ditur si do tjetë e ardhmja, paka shumë edhe për ata që nuk e ndjekin sportin e shpesh ngritjes, edhe që i din dhe gjithë problematikat që ju keni pasu me shpërblimet, me supportin e tjere tjere. Ka një kote, po, është e vërtet, po, ka një kote caktume që është në sportin elitar botëror, dhe jo gjithmonë mund është me e banë, dhe më thanë, sportin elitar botëror, dhe për sa kohë që unë të mundë me e banë, dhe të shioj normalisht. Të shiosh edhe të shiosh me medalje dhe me suksese, dhe kemi shumë besim të karitjet e tua. Falimderit, falimderit. Nëse ju mundeni, deri sa Brikeni brënda mundësive... Përsa i përket problemeve... Mi thuaj problemet, normalisht disa gjana, po ligji është përmirësu dhe ka ndryshim, por ne normalisht që kemi edhe nevoj për gjana tjera, përshamë, sepse ne momentalisht stërvitemi, po duhet kemi një fizioterapist, ta kemi gjithë kohën në stërvitje, mi kokë, që ta njeki problemet që kemi. Nuk e kemi. Ne shkojmë, bajmë fizioterapi, po jo të specializume që të kytë, në manë, disa gjana janë rëgullu, palestra është me mirë, ligji është me mirë. Shpërblimet. Por prapë që të jemi në një nivel me Europën, po,
Te jemi në një nivel me Europën e me botën, ka prapë disa gjëra që duhen rregulluar. Po mirë, rrugës në përmirësi me sipër, me shpresë që do të ketë vullnet për t'i përmirësuar. Valmira, në qofse mund të ndihmoj dhe Erkandi, edhe nuk ka ndonjë angazhim tjetër, edhe në pritje të brikenit që të bëhet gati, mund të bësh një lëvizje, një tur për të parë dhe për të shpjeguar pak a shumë çfarë është duke ndodhur në këto momente në kampionatin evropian, se pambarësisht Shqipërisë, garat aty vazhdojnë. Janë vendet e tjera, por kategori të ndryshme, pesha të ndryshme, bateri të ndryshme. Mirë është të kuptonim çfarë po ndodh. Nëse gjithmonë mund të lëvizësh bashkë me operatorin. Edhe të kemi mundësi të shohim pak sallën. Do të shfrytëzojmë Erkandin në fakt që të na i shpjegoj. Tash janë garat për femrat, e peshës. Për janë garat në 64 kg, është grupi A. Dhe po mbarojnë garat e këtij grup. Dhe është duke u nda vendi i parë, i dytë, i tretë dhe me radhë, domethënë. Po shojmë të performancën tani. Momentalisht është një sportiste nga Finlanda. Finlandeza. Çfarë stili quhet ky Erkandi? Stili shtytjes. Shtytje. Shtytje joni dash pegon Erkandi, ja të shojmë live. Po. Nuk arriti ta performoj. Nuk e kalonin. Ka edhe 2-3 sportiste të tjerë që do vazhdojnë tash që të pretendojnë për medalje. Shtytja po shkëputja është më e vështirë. Erkandi mund të shpjegojë diçka për trupën gjykuese. Po, edhe për trupën gjykuese. Po, Jonita më varet, disa sportista kanë më mirë njërin stil, disa kanë tjetrin. Më varet te sportisti. Më varet se cilin stil ka më mirë. Ti kë ke më mirë, shtytjen apo shkëputjen? Fizikën. Po, unë më përpara kam pas shtytje, se ta vitet e fundit kam përmirësuar dhe shkëputjen dhe kam arritë dhe rezultate shumë të mira dhe në shkëputje. Okej, okay. Na tregoni pak për gjyqtarët, për ata që vendosin. Përsa i përket jurisë të gjyqtarëve? Po, në momentin që sportisti është në garë, gjyqtarët normalisht shohin që mos të bëjnë ato gabimet, që mos të preki me dorë gjurin, janë disa gabime që i shef gjyqtaria, në momentin që ngrej shtangën duhet fiksohet, që të mos ta hidhi pa fiksu, dhe gjyqtarët normalisht që e ndjekin këtë pjesë dhe japin pastaj edhe faula kur nuk është korrekte ngritja. Mirë, ta shohim edhe garën e një provë tjetër. Po, finlandezja që ishte pak përpara, besoj është. Nga Franca. Është Franca kjo. Okay. Jo, është një franceze. Është franceze. Ah. E pa kaluar. Jo, nuk e kaloi. Nuk e kaloi, nuk e kaloi. Mirë, Valmira, ti mund të vazhdosh të qëndrosh, të shijosh garën e ditës 4 në pritje të garës Briken Çaljes dhe të rezultatit për Erkandit, se siç na tha edhe zoti Gjozaj pak përpara, kur të bëhet gara e orës 8 e baterisë A në Mosgaboj, Erkan do të përcaktohet edhe rezultati për ty. Kështu që ne jemi me shpresën që të dy ju, si ti, si Brikeni, të na sillni medalje sot në këtë kampionat evropian. Shumë suksese. Faleminderit. Shumë suksese, Valmira, faleminderit për lidhjen direkte dhe për përcjelljen e atmosferës nga kampionati evropian i peshngritjes. Ne jemi në publicitetin e fundit dhe më pas menjëherë në këndin e redaksisë digjitale për të parë atje disa nga ngjarjet më virale të 24 orëve të fundit, edhe për të marrë një opinion nga Ardian Arifa, i është analist në lidhje me deklaratat e fundit të presidentit Vučić, i cili sot është betuar për herë të dytë si presidenti i Serbisë, gjithsesi ka bërë edhe disa deklarata për Kosovën, duke konsideruar atë pjesë të Serbisë. Por pas pak do t'i shohim këto detaje.